Kryesues, po të bëjmë thirrje edhe një herë, respektoje Kushtetutën. Ktheju rendit të ditës dhe respektoje aktgjykimin e Gjykatës Kushtetuese. Regjia, të ndërpritet! Regjia, ju lutem, ndërpriteni mikrofonin! Kryesues, zbatojeni vendimin e Gjykatës Kushtetuese, kthehu në rend dite. Ndryshe, regjia le të ndërpritet. Regjia, ju lutem, le të ndërpritet! Si Aleancë kemi ndryshuar qëndrim, na vjen keq. Ju lutem, vetëm për propozim, përndryshe regjia ta ndërpret. E kemi një emër për komision. Mikrofonin. Vetëm propozim, kurrgjë tjetër. Dhe ne e kemi një emër për komision dhe për komision e propozojmë deputetin Albin Kurti. 51 deputetë kanë votuar për, kundër nuk ka pasur, abstenim nuk ka pasur. Ndërpritet seanca, shihemi më 3 shtator 2025, në orën 11:00.